Qielli mbi Kiev u zbardh në orët e para të kësaj të hëne. Jo nga drita e diellit, por lufta e dronëve. Ushtria e Rusisë lëshoi një ndër sulmet më masive kundër Ukrainës, me 3 raketa të llojeve të ndryshme dhe 73 dronë kamikaz. Mbrojtja ajrore e Kievit njofton rrëzimin e shumicës prej tyre, por ka pasur raportime për shpërthime të shumta, por jo të lënduar apo viktima. Alarmi ajror në Kiev ka zgjatur 5 orë 3 minuta, periudhë gjatë së cilës banorët e kryeqytetit kanë lënë banesat për të shkuar në strehimoret e sigurta. Në shënjestrën e Rusisë ishin dhe rajonet të shumta ukrainase si Zhytomir, Kharkiv, Poltava, Sumi, Odesa dhe të tjerë. Forcat e Kievit njoftojnë se në 24 orë të fundit janë regjistruar 165 përplasje të armatosura në fush betej me frontin Prokovsk si më aktivi. Luftën me drone ka zhvilluar edhe Ukraina. Mbrojtja ajrore ruse thot se rrëzoi 2 dronë gjatë natës në rajonin e Belgorodit. Më vonë u konfirmua se nga sulmi mbeti i vrarë një person. Presidenti Vladimir Putin shfrytëzoi rastin për ato që e konsideroi ditë të bashkimit, që në fakt është dita e aneksimit të 4 rajoneve lindore të Ukrainës, për të dërguar këtë mesazh. Dragi druzia, duke luftuar tani në Donbas dhe Novorossia, duke mbrojtur kufijtë e Kursk, Belgorod, Bryansk, ata po mbrojnë të gjithë Rusinë e madhe dhe të bukur që duam. Në territoret e çliruara po restaurohen në mënyrë aktive ndërmarrjet, po ndërtohen objekte banimi, spitale, shkolla, kopshte. Të gjitha rajonet ruse janë përfshirë në këtë punë. Falenderoj të gjithë qytetarët e vendit për këtë unitet dhe frymë patriotike. E vërteta është në anën tonë. Të gjitha qëllimet e planifikuara do të arrihen. Putin akuzoi gjithashtu edhe Perëndimin duke pretenduar se që nga 2014 ka nxitur Ukrainën në një luftë kundër Rusisë.